Zyrtarët në Kolumbi thanë se një gazetar francez është të shdukur pas një sulmi të krye ngritësve gjatë një misioni për shkatrimin e laboratorve të kokainës. Zyrtarët thanë se tre ushtarë kolumbian dhe një agent policie janë vrarë në luftimet e sështunës. Gazetari francez është identifikuar si Romeo Langlois dhe mendohet se punon të për gazetën parizien Le Figaro dhe televizionin France 24. Ministria e mbrojtjes e Kolumbis tha se gazetari po shëqeron të trupat në një mision kunder narkotikve në shtetin jugor të kaketës, kur kanë shpërthyër për leshet me luftëtarët e dyshuar të forësave revolucionare të armatosurat të Kolumbis, ndryshe fark. Ata luftojnë me qeverin kolumbiane që nga viti 1994 dhe për financimin e tyre mbështetën kërëstisht në trektin ilegale të kokainës.